Ora 8 mëngjese, tu këthy prej qerdhës të fëmijëve, I kom dërgu fëmijën qerdha dhe jam kthy në shtëpi. Tu kthy në shtëpi, domethënë është një pjesë ku rrin vazhdimisht qetë, domethënë se shtëpia është e pabanueshme. Atu domethënë më kanë sulmu, thuj se gati dhe të qenë. Kanë sulmu shumë tepër, domethënë kanë rrëcu, nuk ko mujt me ikë ma tepër. Edhe sikur ka dashur më hu vedia, domethënë s'ko mujt me bot diçka, jam 7 zonë, mujnë e 6. Domethënë s'kom pas kalimtar që kanë mujt më ndihmu, nuk më kanë dëgju kurkush. Aty për momentin janë largu dhe kom vrapu shumë shpejt për me shku te shtëpia. Kom pas tepër dhimbje, domethënë vedia ka qenë tu më hu. Jem shumë e lëndume, më thonë kam tepër plak, pi pjesës të barkut e poshtë. Këta të komunës çdo herë as nuk vinë për me po që aty rrinë kogja shumë qenë dhe fëmija gjithmonë kalojnë anej. Më thonë ka shumë kalimtar që kam pas problem. Tash pak që të dhimbjeve kam se jem të marrë terapi, po dhimbjen e kam shumë fort. Më thonë, kretë pjesën e kambi e kafshume, jenë dhimbje shumë forta. Pacientën e kena pranu sot në mëngjes, domethënë, sigurisht për shkak të gjendjes së saj që është 7 zonë, është një farë gjendje dhe më jashtëzakonshme se sa raste të cilat na ndodhin zakonisht neve. Kafshimet e qenëve sinqerisht janë bo problem shumë I madh këtu te na. Sot zojën që e kena pranu ka qenë shqetësuar, padyshim, është trajtu, është konsultu ginekologu, është mbulu me terapi, plagët janë fashu, janë pastru, është po trajtimi I tyre. Sigurisht ka me pas punë edhe kërkesa dhe ma vonë për mu trajtu ma tutje. Për momentin është stabile, po e shqetësuar po. Ka disa plagë në ekstremitete, nuk janë plagë cilat më ndu se kafshimet të qenëve zakonisht di me bo plagë jo të qarta kështu. Për qëta, për momentin veç trajtohet ose jepën ndihma e parë që tojmë, mandej shkon procedurat më vonë cilat kjo kom I ndjek mjaft e ardhshme. Të mëngjesit jam kom këtu, të renovu shtëpinë tem. E kena dhënë për banesa, e kom një poterën e qenëve, të jem zhdirë poshtë për një 30-40 jenë kanë, të mëdhaj, ka vikit një femën, pas se kom, a me vikit ka vikit. Pe këtu ujtë kanë ngajt qenë te lasrat aty. Aty ishin konë dhe një 20-50 jenë bon. Kur mas anej, mas gjësore kom një që e kanë sulmu një femën 7 zanin i shkonë ndokët. E më shumë e ko gjatë. Shkonë. Së është hera parë që ndodhë kjo, shpesh këtu ka qenë. I kemi lajmëru policinë në Zvinë. Edhe komunën këne lajmëru. Me gjithse e ka ditë edhe komuna, e ka ditë edhe policia. Tu anë ku banë në vërtë për ditë që
po na ndodhin kjo, nuk është hera parë që ndodh, për që një 4-5 vetë që shtu mrana mujt i kanë sulmue, janë të rrezikshëm, pa vaksinu, s'kan vaksinu. Do të mi strehu dikun, as ka stremur, as ka komun, as ka sen, veç fjalë, a vepra, pun heq.